Ballkani ka bërë një hap të madh drejt kualifikimit në rrethin tjetër të Ligës së Kampionëve. Kampionatet e Kosovës mposhtën kampionin bullgar Ludogorets me rezultat 2-0. Për më shumë detaje në një lidhje direkte nga stadiumi Fadil Vokri, kemi kolegun Lorik Gërbeshi. Përshëndetje Lorik, a mund të na japësh më shumë detaje rreth ndeshjes? Përshëndetje edhe për juve në studio si dhe për të gjithë shikuesit e A23. Para pak qasës edhe përfundoi ndesha mes kampionit të Kosovës Ballkani dhe atit të Bullgarisë Ludogorets. Ishte një fitore historike, të them kështu, për Ballkani, duke po marrë parasysh edhe nivelin e kundërshtarit që kishte përballë Ludogorecin, 12 herë kampion i Bullgarisë, si dhe pjesëmarrës i vazhdueshëm në përgarat europiane. Them historike për shkak se gjithçka shkoi mirë edhe është në rrugë të mbarë për të kualifikuar në rrethin e dytë të Champions League-s, por pas kësaj fitore pret me 12 korrekt, gjithashtu udhëton drejt Bullgarisë për përballjen, domethënë javën e ardhshme të mërkurën do të përballet me Ludogorecin në Bullgari. Fillimisht Meriton Korenica ishte ai që zhbllokoi rezultatin në kohën shtesë të pjesës së parë për rezultatin 1-0. Pastaj Qendrim Zyba u gjend mirë pas asistimit të Meriton Korenicës nga ndërpreja, domethënë, dhe shënoi edhe golin e dytë të këtij takimit. Vjen gjithashtu të përmendet se edhe në konferencën e djeshme për media që u paraqet në trajneri Ilir Doja, se dhe zëvendës kapiteni Armen Thaçi, Doja për asnjë moment nuk u tregua pesimist për këtë përballje, madje theksoi se ndaj asnjë kundërshtari nuk do ta parkojnë autobusin. Domethënë kjo në aspektin sportiv, se nuk do të mbrohen ndaj asnjë kundërshtari. Fjalët e tij edhe u paraqitën, u dha në fushë ku Ballkani për asnjë moment nuk u tregua inferior, pasi edhe u tregua shumë superior, them ashtu, kundër Ludogorecit. Ishte shumë ekipi organizuar, tregua dhe them edhe në fjalë që ka kaluar në nivelet e kampionatit kosovar, pasi po vazhdon me paraqitje fantastike në garat evropiane. Gjithashtu vjen të përmendet se kampioni skuadra tjetër shqiptare nga Maqedonia e Veriut, Struga Trimljum, ka nxjerrë një rezultat pozitiv 0-0 në kuadër gjithashtu të kualifikimeve për Ligën e Kampionëve, ku si mysafiri Zhalgiris barazoi 0-0. Zhalgiris, kujtojmë që edicionin e kaluar mposhti Ballkanin në po këtë raund dhe e dërgoi atë në rang më poshtë në kualifikimet për Conference League, më falni. Që që nuk ka, nëse keni ndonjë pyetje tjetër, po kalë linjën të ju në studio. Lorik, të falenderojmë për të gjitha këto informacione.